Rreth 10 ditë pasi bordi monitorimit të çmimit të, të karburanteve filloi të vendos tarifat në ulje të shitjes së tyre. Këtë të marrë çmimet e karburanteve kanë shënuar rritje. Një litër naft tregtohet me 221 lek nga 203 që ishte, ndërsa një litër benzin kushton 211 lek nga 206 që ishte. Kjo rritje vjen në një kohë kur është rrëngtuar në bursa çmimi i karburantit, ku një fuçi në tregjet e huaja po tregtohet me 116 dollar nga 97 dolar që arriti nivelin më të ullët në filim të javës të kaluar. Si pas bordit, këto të qmime do të je në fushi për periudën 22-23 mars. I pa ndryshuar nga bordi, mbet e të qmimi i gazit në 93 lek për liter. Autoriteti ngritur për të monitoruar tregun e karburanteve thotë se mbledhja ardhshme do të jetë të mërkurën, me qëllim pasyrimi në të qmimi në shqitjes me pakic të këtyre në produkteve të ndryshme të mundshme të të qmimeve në tregjit ndorkomtare. Gjdo operatori shqytjes me shumis dhe pakiste në produkteve të naftës është i detyruar të zbatoj vendimin e bordit të transparentës në lidhje me të e shqytjes me shumis dhe pakic. Në rast të mos zbatimit, akti normativ i miratuar, para shikon penalitete për kompanit.